Një ide, dy dëshira, një shkas për dy kultura, një takim për shumë emocione. Pra dhe këtë herë të gjithë së bashku, për besnikri, për pasion, për përkushtim, për patriotizëm. Tifoz, futbolist, atmosferë, imazh, në shpërthim për ndeshjen Kosova-Senegali. Për çë mesazh? Bëu pjesë e tregimit më të bukur për UEFA, për FIFA. Ndihmoje Kosovë. Duaj, duar trokit, dhuro spektakl. Për atë dheun, për futbolin, për identitetin. Je me futbolistën e ulshit më të mira në arenën e spektaklit. Atje ku ndihesh krenar, ku i merr kujtimet më të bukura që i dhuron sporti. Kjo ngjarje për tek kufive ju sjell më afër vendimit. Ja pasë tjetër Mucia do të jetë kjo. Rossi! Jo Rossi tani Mucia! Po çka po ndodh këtu? Tani një kondicion mjaft të mirë. Mirë është vizja ti arkimi në zonë, parpak! Por të etaj nuk ka pozicja shtoje! Kondicja dhe! Histori një është kruani, ne e vazhdojmë. Biletat i gjeni ekskluzivisht në përmjet internetit live, ticketcorner.ch.